nëse merr botën materiale, nëse merr botën materiale, andaj çka i tha Allahu xhan me laçeve, inni a'lam. Unë e di pse e krijoi këtë. Wa 'allama Adam, e mësoi Ademin Allahu. Shiko këtë shkencë që kanë zhvilluar sot. Kush i ka zhvilluar? Nuk ka shkencë e prakt apo e paprakt, si filozofia apo shkencat se janë prakta, si kimia, biologjia, fizika, kështu me radhë. Kush i ka zhvillu këto? Kush e ka zbulu atomin? Kush i ka zbulu gjërat e imta në tokë? Kush i ka zbulu këto fuqime të cilat e treni, e aeroplani, e me tonelata anije? Kush i ka zbulu? I ka zbulu insani. I ka zbulu insani. Sikur atë njeri me ditë se shka donë Allahu të bare kjo të ala pitina, se ne kishë falëndëru kur Allahu të bare kjo të ala. A dhe shiko shka ka zbulu insani? Ka zbulu shkencë. Shiko sa është lecue. I pasonë ti dikujna para 300 vjetëve. Para 300 vjetëve. Se krej oqeanit dhe andej oqeanit. Flasim une me njerin sikur mu konë ati për aty. I pasonë ti para 300 vjetëve dikujt. Del një gjam, një dritare e vogël. Çka ta shtyp është t'jep informata, ta nxjerr fotografia, ta nxjerr incizimin, flet, incizon, çfarë kishton, çka flet këtu? Për Allahu që e bën insanin, që evolon, që zhvillohet. Këtë zhvillim me çka arrit? Me pare. Me pare. Andaj janë gërshetim i pasurive dhe është zhvillim i njeriu. Çfarë tha Allahu te bareke ve teala? Kur i tha me laçeve, bini sejdë Ademit. Bini sejdë Ademit. Ata ranë sejtë përveç iblisit. Pasa që ka ju tha Allahu Gjelluala? A ju kalzova se Ademi di më shumë se ju? A ju kalzova se Ademi është ma i privilegjumë se ju? Andaj kombinimi ma interesant që ka ka bo Allahu Gjelluala një cilja, insani, me qka e ka përzi Allahu Gjelluala? Me pare. Me pare. Andaj pasuria është sfar amaneti Allahu në to. Me ta zhvillosh dhe me ta privilegjosh të Zotë i unë të bareke. Dhe e treta,